punësier, e para punësier, unë nuk e personalisht, ky është mendimi im personal, unë nuk e vend dyshim, më thënë, jo grumbullimin, por pjesëmarrjen e Hasanit në 11-ën, në 11-ën, në 11-ën, në 11-ën, tani, gjithë problemi, ne kemi arsye plot të forta, sepse në qovë se Silvinho ka një list me 20 futbolist duke i studiuar ata për të parë performansën sportive, sigurisht tashmë dilemat janë të mëdhaja. Kjo studio është bërë atillë që ne, unë shpesh me Ledion dhe me Enrikon, bëj ato debatet përsa i përket lojtarve që do t'jenë në Europian. Se dhe këta 20 emra të Silvinhos, sigurisht nuk janë emra që, shiko, kanë rënë nga qielli. Këta janë emra protagonistës, tani specifika e tyre, ajo është ajo që përbërënda dhe pak më parë, është që kush luan, kush merë minuta, edhe kush nuk luan. Sepse të gjithë ta, sigurisht e kanë atë që normalisht Silvinho duhet mendoj shumë mirë, sepse Rei Mane tashmë me golat e ti në Turqi, ka vënë emrin dhe normalisht ka gjithë drejtën e Zotit që të jetë pjesë e ekipit tonë kombëtar. Ndërkohë në krahun tjetër, te Fulami vazhdon të rinë tribunë ose të rinë në stol broja. Ndërkohë që ne, unë e kam thënë, unë jam një nga ta persona që themë, broja, në qovë se kemi një lider që është Gjimshiti, broja duhet jetë epiqëndra e sulmit e ekipit tonë kombëtar, duke parë. Tani unë, kjo është mendim personal, në për studio, falë asaj qka, më thënë, a jep kjo profesion, edhe sigurisht bërë, a i Silvinho ka punë të tia. Ne, zdo njeri, dhe më thënë, nuk besoj se influencuat fare. Analiza që bënë gazetari, që bënë të tërë këto, sigurisht janë brënda kontureve që ne mendojmë, ku unë gjithmonë brojën e shikoj si një lojtar, lider në sulmin e kombëtarës tonë. Por kjo nuk e poshtë, nuk e poshtë, as Dakun dhe as Sikalleshit. Je pak qëtësi fakti që edhe Daku, por edhe Taulant Seferi po bëjnë mirë në ekipet e tyre. Është më se vërtet. Më thënë, këtu ka diçka. Thashë, s'duhet të përsëris, sepse duke sigurisht pasherë përsërisin vetëm. Por fakti është që këta futbolistë, po studion Silvinho, sigurisht që janë dhe protagonistët, kur thash një list me 18 futbolista, janë ata që kanë quar Shqiprinë e Europianë, Esmeralda. Sepse, edhe Sikalleshi, edhe Broja, tani do kemi një problem. Masë do na duke, sepse ne kemi diskutuar këtu. Shiko, e di qarë është Lisa Europianit? Lisa Europianit edhe e di shumë mirë, që janë 20 futbolist të dubluar në rolet që kanë. Apo jo, dhe i këtu nuk ka në i problem për të shtuar në një gjë, sepse lista me 23, është 3 janë portierët. 3 portierët, 10. 20 futbolistet e tjerë janë 10 rolet që kanë të dubluar. Tani, problemi është që ne, problemin e kemi nga mezi fushës e lartë. Që do të thotë, problematika do jetë shumë e madhe, sepse ne në këto momente kemi Uzunin që bën mirë të Granada dhe nuk luan të kombëtarja. Kemi disa lojtarë, kemi Brojën që nuk ka rolin e ti të kjo performansë sportive e kombëtarjes në 2004 për shkak dëmtimi dhe për arsye të tjera, por që për mendimin tim personal ka vlerat e ti dhe normalisht duhet jetë. Por ndërkohë ka të drejtë e Zotit, një futbolist që ka shënuar 19 gola në kampionatin turk, në një kampionat që sigurisht nuk është as Serie A, as Anglia si gjë, por 19 golat e Rei Manet, se ka dhe diçka. Kur Rei Mana ishte, unë e kam thënë dhe një gjuhë këshu, kur ishte katastrofë të Watfordi, sigurisht a i u largua nga ekipi kombëtar. Po mirë, në qovë se u largua nga ekipi kombëtar, qovë dhe me të drejtë. Sepse themi që, por mirë, edhe tani kur bërë 19 gola nuk duhet thirret. Por problemi është që thirë Manaj, thirë Brojën, thirë Ozunin, thirë Dakun, thirë, po mirë, i bje që minimumi Esmeralda do nga duen 10 futbolista në repartin avancues. Tani, unë nuk e di se qarë bëhet mbrapa. Sigurisht që siguria mbrapa, se problematika është... Problematika mund tjetë... Mua më kapin rrugë dhe më thonë që, ore, kush do luaj nga Berisha, apo, si që kanë tifozat, apo nga Berisha, apo jo, sepse të dy minutat i kanë zero. E falenderojmë që na jepe sepse u bë baba për herë të parë, dhe falenderojmë sepse është një lojtar, ose më mirë është një futbolist që sigurisht ekipi tonë kombëtar me eksperiencën që ka... Berisha, për të seruar pak. Berisha, sigurisht. Me eksperiencën që ka, sigurisht ne në përmjet studios e urojmë që aji tjetë, sepse thash njërë është një lojtar, pikërisht kjo eksperiencë base e bën atë që dhe Silvinho mund t'ja pa ti rolin titularit për basë Strakoshës. Po ndërka unë tjetër edhe Kastrati, i cili luan, po thuaj se ka
luajtur gjithë sezonin në Serie B, ka gjithë të drejtën që dhe ai të jetë pjesë, por ndërkohë ai është pjesë. Por sigurisht që Silvinho mes Berishës, Kastratit dhe Strakoshës, them që do zgjedhë Berishën. Por problematika, domethënë, e imja është ajo që Silvinho është në dilemat e shumë futbollistave që normalisht janë në repartin avancues. Dhe kjo ndoshta do bëjë një problem shumë të madh për sa i përket listës me 26 futbollistë. Mirë, po ndoshta, duke qenë se ne paka shumë mbrojtjen dhe mes fushën i kemi të konsoliduara, nuk është se kemi... Shiko, ne kemi 11 që të konsoliduara. Jo, po them, do më thënë, më shumë kam bështikin problemet të mbetën të kë... Më falë, dhe kjo është pozitive. Si të vinjo, 11 që në Evropianit, arroj, tami e të gjitha ta që mund të ndryshoj. Jo, nuk është mund që ndryshoj, por tani në që se asë Asani nuk ka zhvilluar asë një ndeshje... Porta, mbrojtësi majt, mbrojtësi djathë, qendra, Gjemshiti, domethënë lojtarët që paka shumë kanë bërë mirë, Mario Mir, domethënë të gjithë ta që e quan Shqipërinë në Europian, janë këta lojtarë. Edhe unë të them të drejtën, unë do të ndihesha keq në qovë se këtu nuk do të ishte qovë dhe Cikaleshi, qovë dhe Daku, qovë dhe ta, sepse këta futbolistë shënuan. Por tani problemi është që Asani nuk luan, nuk ka luetur, tani i bie që të brumullojt Asani, pa mirë, sigurisht që Asani nuk luan, sepse nuk luan për performansi jo sportive. Mirë, por qarë problemi, më sigurisht që ka të drejten e a i tjeti që thotë, jore, këj nuk luan, unë luaj. Vetjelëm të dhimbje në kokës Silvinho. Por problematika, sigurisht që, më thënë, është e madhe dhe normalisht unë mendoj që do kemi shumë probleme dhe uroj që më të pakten atër mbetit e lojtarëve që nuk do shkojnë, sigurisht të merën pak me sportivitet. Mirë, gjithsesi nuk besoj se ka vend për atë mbetje të mëdha, njeriu do gjithmonë më të mirën, po. Shiko, ka mallë se temperamenti i futbollistëve tan, më thënë her pas here, do të thënë në momente të caktuara, sigurisht që, do të thënë, nga eksperjenca të paktë me lojtarët e tjerë kemi pasur nga ata që thonë që shiko, sa ti Edireja nuk vi, sa ti Tami nuk vi, do të thënë, tani për një lojtar. Për të zezë vetë kanë pasur lojtar, dhe kanë lojtar profesionist, sigurisht këto gjëra, do të thënë, nuk duhet të ekzistojnë. Megjithatë, ne do t'ia lëmë kohë sepse thashë her po vjen kontarja shumë shpejt do grumbullohet në gras të Austrisë, do zhvillohen dy ndeshjet miqësore që janë për të regjistruar, për të zhvilluar, domethënë, me Azerbajxhanin dhe me Litestenin, dhe sigurisht pastaj do të kemi edhe një listë përfundimtare, sepse të paktën me kontarët e tjera po dalin listat dhe kanë filluar edhe mediat, domethënë, për shkak të di çfarë më ka bërë përshtypje tek Armando Broja. Më herët pak arrogant, ndoshta duke edhe mbivlerësuar, edhe për shkak të moshës, duhet pranuar edhe kjo gjë, por më pas, pas performancës shumë të mirë të kombëtares tonë në atë, dhe shikoja vazhdimisht, do më thënë që solidarizohej, apo deri tek urimet, i fundit duket se ishte urimi për ditëlindjen e Yasir Asanit, kësuar ditëlindjen vlla, pra do më thënë një ndryshim komplet 100% edhe asaj qasje që ai ka ndaj futbollistëve të tjerë. Smeda, ekipi kombëtar, ekipi meqense është i fundit, ekipi kombëtar, nga ajo çfarë tha ti që mund të ekipi kombëtar përbën lajm për çdo lojtar të çfarëdo lloj kombëtare, për shembull në Gjermani, lënia jashtë e shumë futbollistave me emër, siç janë Hummels, Goretzka, domethënë lojtarë që normalisht janë atë, mirë po mënyra se si interpretohet atje është që atje ka shkuar një trajner që normalisht sigurisht nuk shikon që ai ka qenë ke Bajerni, e hoqi Bajerni edhe merri nat me lojtarët e Bajernit, se kjo nuk ekziston. Nuk ekziston për skuadra më të vogla, e jo më të Gjermania. Por gjithë problemi është që te ekipi kombëtar, sigurisht që gjithë lojtarët e kuptojnë shumë mirë që, shiko, në kombëtare nuk vihet as për anë financiare, as për famë, as për gjë. Në kombëtare vihet për ngjyrat e flamurit dhe normalisht lojtarët e ekipit kombëtar e dinë shumë mirë sepse ata duke shkuar në Gjermani, mbas një kampionati evropian, mbas tre ballafaqimeve që Shqipëria do bëj me tre kombëtarët më të forta të kontinentit, siç janë Itali, Kroaci dhe Spanjë, për këta lojtarë që do të luajnë qoftë 5-6 minuta, sigurisht që performanca sportive e tyre do të ngrejë Transfermarkt ose vlerat monetare dhe ata, shumë nga ata mund të ngrenë dhe mund të bëjnë kontrata që normalisht mbase nuk i kanë menduar. Por sigurisht që kombëtarja nuk është as për atë mbetje, as për qef mbetje, dhe sigurisht sepse shiko, kombëtarja sigurisht vajtin evropian dhe Federata Shqiptare e Futbollit ish përbleu me premio.
por sigurisht premiot e kombëtares nuk mund të jenë kurseci, siç je premio Interi që ekipit del kampion dhe Aslani as mund ta llogarisë premien e kombëtares me premien që merr të Inter. Nuk besoj se vin as për atë premje. Por ja kjo, këtë dua të them që shiko, kombëtaria ka vetëm një gjë, ajo ka ngjyrën e fanellës dhe ngjyrën e flamurit. Dhe pastaj gjërat e tjera sigurisht që edhe ata lojtarë dhe unë uroj që edhe ata lojtarë që për një moment mund mos jenë pjesë e ekipit ton kombëtar për të shkuar në Gjermani 2024, sigurisht ata duhet ta marrin me shumë sportivitet, sepse nga 40 lojtarë që kanë luajtur qoftë pak, qoftë që janë grumbulluar, uroj për shembull edhe kampionati shqiptar. Edhe kampionati shqiptar ndoshta i ka disa element që normalisht mund të jenë pjesë e ekipit kombëtar, por megjithatë ne e kuptojmë shumë mirë që ne kemi lojtarë që na luajnë jashtë dhe nuk do jenë pjesë e Europianit.